Dimre, ka fëqin magjike për të shëndrua një pejsaj normal në një parral. Ngjyrat e qiellit që reflektojnë në dëbor e bën çdo vend të ngrirë të ngjaj fantastik. Por, është një sfidë e madhe për çdo qytetar. Kështu i ka vendosur sfidë Ariana Vizelau vetës, duke lëvizur me veturë. Mund ta shohim se Ariana ka hazër në borë në Alpet Zvicrane. Zvicra njëtë për varkë malet e sajat të larta të Alpeve, vende që presin më shumë të vizitorë në Evropë. Nuk ishte si mos të mirë preste edhe blogerën e njërën nga Kosova, Ariana Fejzullahu, e cila ultimit i ka pikën e saj më të fortë. Dhe kësa here ka vizituar një ndër vendet më të bukura zvicrane, ku nuk ka ngëruar as pak këto momente të ndaj me fansat e saj në përjetet sociale. Mos harroni të bëni subscribe, qanilin shi e bez, që të cilëm qdo dit lajme nga showbizi. Ariana Fizilov si personazhi më i komentuar i showbizit, që kur ajo u martua me këngëtarin e një orë, Ermal Fejzullahu, Ariana gjithmonë ka qenë në qendrët të vëmendjes. Ani pse është në 4 fëmijëve? Ariana gozën forma shumë të mira dhe hiret e saj, shpesh i poston në rrjetet sociale. Ariana Fizilau në çdo paraqitje duket elegante dhe rregulluar bukur. Ajo sa fund ka publikuar një video, ku tregon se po qëndron në Zvicër, e atje e ka zënë një borë madhe, duke lëvizur me veturë. Ariana Fizilau ka publikuar pamjet e bukura nga bora në Alpet Zvicrane.